Banorët e fshatrave që preken nga ndërtimi i heceve në njësitë administrative kaqinare Selit në Mirdit kanë protestuar në qendër të qytetit të Rrëshenit duke kundërshtuar zbatimin e këtyre projekteve në zonën e tyre. Sipas banorëve, ndërtimi i heceve dëmton rënd natyrën dhe ekosistemin, ndërsa paralajmërojnë përplasje dhe përshkallëzim të protestave nëse nuk do të anullohen këto koncesione të cilët i konsiderojnë abuzive. Mirdita s'ka nevojë për hidrocentrale, as Selita, as Shqipëria. Ata kanë nevojë një grup oligarkës të lidhur me pushtetin që duhet të shfrytëzojnë, duhet të marrin dhe ujrat Mirditës. Nuk do të lëmë të ndërtojnë, vetëm qoftë kalojnë mbi trupat tonë. Nuk është marrë mendimi asnjë ndër banorët, qoftë në Kaqinar apo në Selit, për të ndërtuar këto hidrocentrale. Mirditën po provokojnë shumë rënë, po provokojnë aq rënë sa që po i ulin themelin e qenies mirditore. Për arsye se po i marrin pasuritë e fundit që i ka ngel Mirditës. Ne do të kundërshtojm ose do shkojmë në ekstremin tjetër, që të shkojmë në një ekstrem të papa, si projekti i parë 100 vjetëve, që ne do të kërkojmë një autonomi tonën për një vetë qeverisje thjesht me 12 barakët, si kur ka qenë edhe në përëndërinë otomanës, nga kanë bërë këtë padrejtësi që të bësë. Kanalisë do të marrë ujtë për tokën tonë, pashkën tropat tonë nuk shkojnë. Nuk ka për shku, pa shkën tropa tonë. Pasojat më të rëzikë janë se boli poshtë më qenë Verhoxha, mori toke ujën apë nësoj, kur si kito me marrë ujtë e me lanë toke në gjerë. Janë hasmeri sot, janë dy familje që janë vrapë për një pikë, jo për ma tepër, jo të marrë kretë këtë ujë. Do shënë atë gjithë dhe do fusën pensionit, e do blimë dinamit dhe do shkujme të hedhim në erë. Do e fusë pensionin që sot, talo, pa e marrë, e blimë dinamit dhe t'ja hedhim në erë. Se nuk vras fëmit, për pikën e ujtë, unë dhe të prishëm ata, ta kënë për tërë për fashët zesë kush kanë dëtyrë e kush ka rru në të kashinarit e në gjithë zonat. Banorët thonë se ende nuk ka një vendim për anullimin e ndërtimit të dy heceve mbi lumin e Urakës, si s'deklaroj pak javë me parë në dëgjesën publike Ministra Belinda Balluku. Na kam dhe një premtim që do t'i anullojmë dy hidrocentrale që janë mbi lumin e Urakë. Por ne do të protestojmë deri në momentin kur të jepet një vendim të Këshillit të Ministrave për anullimin e hidrocentraleve në Urak dhe jo vetëm në gjithë Mirditën. Kjo është protesta e tretë brenda një muaji, ndërsa rezistenca e banorëve të mbështetur dhe nga përfaqësues të shoqërisë civile do të vijojë për të prënguar zbatimin e këtyre projekteve.